Kështu si kur më gjasht maj, Ministre e Punëve të jasht me Donika Gërvala nuk është parë të shkoj në zyre tashe disa ditë. Plan Kosova mëson se shefja diplomacisë kosovare është infektuar me Covid dhe po qëndron në Gjermani. Për këtë vetë Gërvala nuk e ka thën asë një fjalë publikisht dhe nuk është përgjigjur në thirjet telefonike. Njejt ka bërë edhe shefi kabinetit e saj, Shar Jakupi. Zëdhën si qeveris për parim kryeziu ka thënë se nuk ka asë informacion për qështje nëse Gërvala ashtë me Covid-19 apo jo, Dy zyrtarë të Ministrisë e Punëve të Jashtme, këshilltarja Blerta Aliu, nuk është përgjigjur në pyetjet për rastin e ministres, kurse zyrtari për media Arben Rugova tha se s'ka informacione dhe se pyetjet duhet adresuar te kabineti. Ndërkohë të ajnë të dy mësafir të huaj që ishim për vizit në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ambasadori austriak Kristof Wedinger dhe drejtoresha e Departamentit për Euroazi në MPJ në Zvicrës, Ifko Fitz i i priti zëvendës Ministri Kreshnik Ahmeti. Donika Gërvala Shfarës nuk është paras në aktivitetet të ndryshme qeveritare këtyre ditëve. Ajo mungoj në mbledhe në fundit të ekzekutivit të shtunën, dhe resa krye diplomatia nuk ishte prezente, as pritje në pritjen e refugjateve afgan të djelë në aeroportin e Prishtinës. E në profilin e saj në Facebook, postimi fundit është bërë më 26 gusht, në të cilin falenderoj Ministrin e Shëndecis, arben vitia për menagjimin e pandemis.